e shquar gjithmonë për pastërtin, arin e pastër dhe masivin e madh pyor të pishave puka dal nga dal po kthehet në një destinacion ideal për turizëm. Investimet e bëra në vitet e fundit kanë ndryshuar imazhin e këtij qyteti dhe turistët përveç se kënaqen me natyrën, aty gjejnë edhe bujarinë e banorve, të cilët janë larguar, por po kthehen gjastinës së verës. Është një qytet shumë i bukur në mes të maleve. Është kënaqësi kur shikon kaq gjelbërim në mes të qytetit dhe mund të shijosh edhe liçenin. Për pukën lexova te guidat në Francë dhe vendosa ta vizitoj. Kemi mbërritur 2 ditë më parë në Pukë. Është qytet i këndshëm, po kënaqemi. Tani do shkojmë deri në Valbon, pastaj në Berat dhe në Saran. Vend shumë i bukur me një natyrë të veçantë. Kemi mbërritur dje dhe kemi parë pak, por po ja kalojmë shumë mirë. Vetë banorët thonë se Puka ka ndryshuar dhe ka më shumë turist, por kërkojnë që të ketë më shumë mundësi punësimi. Puka vjetër ka qenë me barake. Sot Puka ka ndryshuar 100%. Ka të në të mira, dhe më thonë në Pukë. Vetëm ka një të kjesë, se pa punësia, varfëria, po pare të pakëtën, mi gjitha e në zemrë mirë, mi presim kusht vinë. Vetëm pyët që ka Puka, pasetia e gjelbrimi, këtu është super. Mjeshtri i madh i sportit Përparim Laçi, një herë është përfaqësues si operatorëve turistik, thotë se mungesa e certifikatave të pronësisë ka ngadalësuar zhvillimin e turizmit në këtë qytet. Fati i keq i Pukës është se nuk ka vend akomoduese. Ne afrojmë rreth 160 vende, që është një shumë pak, është një turp për ta thënë. Dhe më vjen keq se nuk ka asnjë nxitje për të shtu bujtinat, për të shtur resorte turistike. Po thua se Puka ka pasur një bllokim total të certifikimit të pronave, që është pika kyçe e zhvillimit të turizmit. Gjithë bota punojnë për ne për të na ofruar lek, për të pranuar organizatat dhe nuk kemi të përgatitur me certifikatat tona. Certifikata pronësisë është pika e parë për të tërhequr në turizëm. Në Pukën që ofron turizëm gjithvjetor, ka nisur edhe ndërtimi i parkut të aventurave që përfshin një zipline prej 1.2 kilometrash dhe rreth 25 lojra për të gjitha grup moshat.